Je mězdu. Mězd? A u čeho vrati njeri? A u čeho vrati čižola? Čiš moram vrati dëm veti alo me pijama? Se, qa ko lidhje? A unë ki thonë mëre që sot ka me qunë pëqin? Që te mëre qojnë hajtë më sëmë qërë? Qa qojnë mëre? Me pi qaj. Sko vak me pi qaj. Pse bre? Pse ka me shku në pëqin sot, vetë unë ke thonë. Unë e ku thona? Po? Pa, dhe qimë, po. A bërë me grune ti tjetër? Jo s'ban heq. Sot kena me shku. Ani do. Hajde përshim përvjeshëm. Edhe ti. Qështu përvjone? Je që ishtë së përvjene. Pse? Përvishi atë të tjesh atë modirëne. A mure vesh, hajde. A, maj guj, a, maj guj. Hajde, hec. Shoma dore në të njëri. Pse? Po kena hinë ka të në temin, marë me na po dorë për dore. Pse? Pse të në era grot ka nejtë për mas, për mas du të me nejtë gruja. Kardale, na i e këna bo dorë së moderne, a përse që orë këtë Evropa këtu, halki i shola plasin, se si mirë, si këtë, gjithë purin, më stanin hejtë, na i kena drejtët barabar. Ama ti dash një jem dorën i që dyne, hajde! Qërë, qërë! Qërë ti, gjithë nuk është puna ti. Në lëti njeri pushojnë pak që do. Qa me bo? Në pushu. Je ljona? Jo për të që këllës i kam do kujtime tjetra. Kujtime? Adi, adi, hajde pra, unë që. Njeri kise du të me pushuaj. Ka doli. Unë që, unë që. Pasha zëvëtën, mire kije. Mire kise kë gnallu dhe une. Preja një shpati, oh, ti një shova syt, e kuro ti posh. O rruza të ne fyte, kura ti posh, o rruza të ne fyte, e kreto prej menjes, o moreja mo habite. Djali të ades mos u habite, smuta jam e kan, o që pes jav dite. Që pesi javë, mërë smutin jam e kane, nuk e ke ardhë, o datën me pae. Ka talë bre? Qa u kjo? Që e knova që ati kujtimit vjetër. Kujtimit vjetër? Po. Pse? Kur ashtu? Qa ke i posi me to? Ka ti u kanë ka to në të njërë. Pa që unë kërë? Gjevë? Rimë? Qy, hej, ka talë, qëpar gjevë e qarime? Qa u kjo? Qa u kush? Kush o kjo? Kush o kjo? Kush o kjo? Unë si jam kjo, po jam kjo. Po? Edhe Allah hile t'i shëq, kjo dhe me gruja jote, a? Po? Atë kushtoj shtrajt. Po, pse ku vetin? Allah m'ka pas kushtu edhe mu një herë, bëllë shumë edhe bëllë zhikë m'ka pas t'lonë. E kum lyp, mendi se e kum gjithë. Je, je, këtë këtër, edhe mu m'ka kushtu. Po, kjo është e, unë e kum di, kjo është e jamja. Edhe t'ludna që po thëm, a unë me ty kom punë, qyre? A, për gjithëf, me bisht, a me qyk, a për dhe ferë? Ferë, valla. Ferë, a? Po, po, ferë. Nusja duhet më fitu përveç poreve që kilo. Ani, ferë, për qyqa, qyqa për thëmë. A ti ki me po, sa sa të marë që kje punë? Më sta një ndje, ty hitë. Ja, unë ja. Ti? Ja, asun. Ti? Jalla kjo po. Kjo po, Alla. Au. E, hajde na... te vazhdoj na ku metëm. Vetë në konë ferë. Hem se? A bënë më pa armë, a në shohon sa kitën, pëse ndorë altinte? A ty në rëshiti, ja që mosko, rëshiti. Ferë, a? Ferë, ubo. E valohi, bënjohi. Jo, ti? Unë më duke që po. Ma më përë sot. Shka me të bona thokës. Gjëri, dashnija jeme, e parë. Kë,
Pasha zotin. Bëll... A petë po më dhe imen, bre? Ne me koka konta ashtë një e shtirë. Që pithoj të aromi e gjithë djetë aka. Sojnë mit, edhe një tre kotër. Aha! Amësit! Se kreti për që tu lypë. Kimi hongër ti mësit që tu ti.